bëhemi gati? Ta them unë. Eva po hekuros rroba se do shkojmë me pushime në Itali. Bëjmë që bëjmë neve, tani e bëjmë Italinë. E, mos e pyet. Lere, lere. E, do shkojmë në Olbia, o, Sardinia, Sardinia. E, që kështu filluam përgatitjet, hekurosjet njërën tjetrën, Eva po hekuros. E. Unë do të marrë të gjithë udhëtimin, të përgatisim valitsat njërën tjetrën se çfarë do marrim me vete. E, se nuk o të bëjmë të gjitha punët. Ti vetëm do flasësh, vu e vu. Duhet edhe ti të ndihmosh. Po përgatit fustanet që do veshim andeja. Këtë nuk o ta veshim atje. Dhe përgatitja vazhdon duke palosur të gjitha rrobat, edhe përpiqemi që t'i vendosim të gjitha në çanta. E moj, ç'do të të ndihmoj? Çfarë, më këto janë për plazh. Ah, Të mos i vëmë të gjitha bashkë. e mirë, ha. Qysh ma palose atë? Do Po ma bëj të zhumborosësh. Shi, shi, shi. Vazhdoj. Si kuti të vogël e bëra, na. Si Rrofsh. dhuratë. Hm. I kemi vënë të gjitha këtu me radhë, duhet i futim në çanta të vogla tani. Se si do t'i nxën, nuk kemi vënë valicë të madhe, po. Edhe po i vendos tani të gjitha me radhë këtu. Kuptohet që do duan hekur prapë, se do bënen nga rruga mos e pyesni, sado që i kemi vënë hekur, Do kërkojmë ndonjë hekur atje te shtëpia mos ka. në qoftë se ka e... Mm. Opa! Ja të shofi. Pandeni se e mbarua me hekurin. Jo, jo. Eva në fakt e shkreta, pa unë ja. E shkreti ti më. Unë po përgatit çantat, Eva po i hekuros rroba. Po i kem hekuros atë, hekuros këtë. Që janë ato, u hekurosën? Jo, dale kur të vi radha. E mirë. Këto të hekurosra i kam, a? Cit. Këto rrobat këtu. Jo, A, këto janë për hekur. E. Më duket i kishe hekurosur, po janë zhumburosur. I ikën me pushime, të del shpirti. Kthehesh nga pushime, të del shpirti. Se çfarë pushime janë këto, nuk e kuptoj. Nice, haj, vazhdo. Edhe pastaj bërtasin burrat në fund. E, Do të bërtasin ne me gjithë këto punë. Po ha. Mirë mëngjesi. Ora është 6:10. Edhe po jemi gati për në aeroport, të gjithë po flenë. Unë u çova të mbledh shtëpinë. E, ora po vete 7, vetëm unë jam zgjuar akoma, të gjithë të tjerët po flenë. Ose unë nuk vete mirë, ose ata pastaj. Po di unë çfarë të them. Nuk u bëm përshtypje fare. Nëse po bëjmë gati. Edhe jemi gati të nisemi. Unë Eva s'është s'është bërë akoma gati, po vesh atletet. Nuk më dilte gjumi. E What shoes veshja. I'm gonna wear? E, oh, ja, keni si shoes. Prisni tani se ka harrova burrin me pa atlete. E ha sot tani. Ja. Unë nisëm më në fund, do iki me pushime, do iki me pushime. Say hi guys. I'm in, hi, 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 guys. hi, I'm talking to the phone. Hello, Canapella. Canapella. Nuk e di ua thash, po udhëtojmë nga Luton, që është në Londër, afër Londrës. Yeah, I swear, I was making Do të brave. dëgjoj histori tani. Huh? Jo, po flas te njerëzit. I'm talking to my subscribers. Yeah, me and Sotirio have a good history of the swimming. Really good history. Really good history. Edhe për pak do arrim në Luton o njerëz, e kemi goxha larg mund të them, është 2 orë nga shtëpia. Po qa të bëjmë tani kur merr udhëtimin edhe do udhëtosh. Pa dali ti shikojmë këta ç'po bëjnë. Unë zgjuar që me natë burri tim zgjuar se po ngjet makinën. Someone saying that it's only me and you that we are awake. E gjumë, gjumë, zgjuar jemi Eva. Smiley face. Zgjuar ku të lënë këta të flesh. Njëri e ka dhënë kokën këtej, tjetri e ka dhënë këtej. ja. Okay, Nina, is it off? Oh, sorry daddy. It's okay. E shqetësova. Drop off terminals. What Car terminal park. are we? Sam, it's car park 1 and 2. Just check for the short stay. Pick up and drop off, yeah. Pick up and drop off. Yeah. Pick up and drop E off. almost. We are in airport to be down here coming with the I don't remember this one. Oh, nice. Really nice. So Eva is scared when the guy there. Yeah. Don't say that word again. Yeah. Edhe arritëm tani po ecim se duhet të ecim pak të shkojmë në terminal. Burri duhet shkoj të parkoj makinën dhe pastaj të vijë. Ja, dhe të tjerët. Po futemi dhe tani do presim që të vi dhe burri, që të vemi në check-in. Well done, mama. A, se do shi su leo, dhe ti as, do katalan. Erdhi dhe burri na gjeti më në fund. Takimi babait dhe i birit pas 5 minuta. E, Por i malli shumë, i këputi. Avioni ka vonesë një orë e gjysmë deri tani. Edhe ulëm të hamë e të pimë, të shikojmë në çfarë do arrijmë në destinacion. Kësaj radhe kishte radhën të blenim këtë parfum, të shikojmë se si do na dali. E provuam, mirë ishte, po. Burri po provon shishe. Do you know what the Prada, what you don't like? It's £250. I have Prada, I know. Because we have now, we don't need to go by taxi. So all the thing is outside, so no time. It doesn't. Futëm në aeroplan, tani bën shumë vapë se nuk kemi nisur akoma. Lart pastaj jam besoj se do bëj ftohtë, e freskët dua të them. E na thanë për një orë e gjysmë e vonesë. Tani në fakt nuk ishte shumë vonesë, as 20 minuta deri tani. Shikojmë ku do nisemi, po besoj se do nisemi. E tani djali, ja dhe Eva, djali Evës, edhe burri është nga pas. Yes, Ska I'm the next. Në fund u nisëm pas një ore vonesë, jo shumë. Po lëvizim. Jo, një orë nuk ka kaluar. Jo, as një orë. Po lëvizim. U nis, ndaloj, u nis, ndaloj. Thank you. Nuk e di se kur do nisemi. Ka mbi një orë tani. Që po vjen vërdau. Duket nuk po gjen ashtu të lirë që të nisemi. Pista. Pista. Pista në greqisht. Pista jo, më jo në shqip. Pista në Ja, shqip. më është në greqisht. Ah, po. Nejse, nuk po gjë rrugë që të niset. Pista më shumë të janë që të Oh my God. Të shohim se duket sikur po nisemi tani. Po nxiton shumë. Po Sa frikë i kam këta të shkuar, nuk të i mësoj kurrë. Po haja, e kam dhe Evën nuk lë rehat. Po, tani ndjej stomaku bosh. Po hipi lart. Wow. Nuk po më lë të bëj video. Ma ka zënë dorë shumë. Po na tund, po na tund shumë. Hm? Po na tund që të hipi lart. Çfarë më? Po na tund po që të hipi lart. Pa më lirë rehat. E pa, ma mpive dorë. Ma. Jemi në mes të reve, ndaja nuk duket që. Pse ka re? Po sa të hipim lart, po. Po dalim lart avash avash. Bire. Dolëm bire avash avash. Edhe nuk po tutemi aq shumë tani sa po tuteshim pak më parë. Çuam në fund, tani nuk po tund aq shumë. U qetësua edhe Eva. Edhe nga Zoti do vazhdojmë. Erdhi ora për kafe dhe për çaj, kush të doj të pijë. Neve pimë. Ndaj për tani jemi okay. Avash avash po arrijmë në Olbia. E bëm një 2 orë gjysmë, as 3 orë nuk e bëmë. Edhe po arrijmë. Po zbrezim. Shikoni detin. Ja dhe kështë, ja. Arrit. Sardinia. Erdhëm, erdhëm. Ujë! Wow! Hajde gjë makinën. Të marrim makinë me qira se ndryshe nuk bëhet të vim vërdall këtu. Erdhëm në supermarket të bëjmë sonjat. I bëjmë edhe sonjat për në shtëpi. Sa të lira janë këtu? Hm? Të lira janë. Ku Të lira mu duken. Ja të shikojmë se s'kemi paguar. How much that all this thingy? Tu tregoj edhe një çik shtëpinë para se ta mbyll, sado që neve kemi ardhur. Edhe po fillojmë të hamë, të çlodhemi. Këtu nuk ua tregoj salonin se janë këta burra të gjithë. Këtu është një nga dhomat e gjumit, të cilat i kemi hap dollapët se do vendosim rrobat. Një nga tualetet, ku e ka të? Ja tek është drita, prisni ta ndes. Ja tek është. Tualeti tjetër këtu më i vogël. Ja tek është. Edhe kjo është dhoma tjetër e gjumit. Dhe balkoni jashtë që do dal nesër se tani është natë. Edhe kjo video arriti në fund. Faleminderit shumë që ishit deri në fund që na patët. E, do të mbajmë me video nga këto ditë nga pushimet.